Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirat. Olive. Të nderuar shikues të emisionit Doktor Plus, mirë se po takohemi edhe këtë të diel këtu në Klan Kosova. Si gjithmonë mundohemi që tema me interes të sjellim tek ju përmes emisionit ton dhe sot do të fokusohemi tek pjesa e reumatologjisë, duke qenë një prej sëmundjeve më të shpeshta të kësaj fushe, kemi vendosur që sot ta trajtojmë sëmundjen e osteoartritit, më herët e njohur edhe si artroza. Bashk me specialistët më të mirë në vend, do të flasim për pikat kryesore që lidhen me këtë sëmundje, duke filluar nga emërtimi, definicioni, trajtimi, diagnoza e shumë çka tjetër. E ndjekim bashkë materialin e parë që flet për simptomat më të pazakonshme të artritit reumatik dhe kthehemi për të vazhduar me intervistën kryesore për sot. Artriti reumatik është një sëmundje kronike autoimune që shkakton inflamacion të vazhdueshëm të nyjeve dhe pjesëve të tjera të trupit. Kjo sëmundje që prek më së shumë të nyjat, në kohën kur përparon apo kalon në faza më të rënda, sjell edhe deformim të pjesëve të trupit që i godet. Por cilat janë dhe simptomat më të pazakonshme që tregojnë se një person mund të jetë i prekur nga kjo sëmundje? Sipas Healthline, listës e këtyre simptomave të rralla i prin. Problemet me dëgjimin. Personat me artrit reumatoid raportojnë njësër problemesh me dëgjimin e tyre, që nga humbja dëgjimi deri te tringëllima në vesh, deri sa ende nuk dihet qartë se pse ndodh kjo. Nga dëshmitë e pacientëve ndër vite, ekspertët shëndetësorë erdhën në përfundim se arsye për këtë mund të jetë inflamacioni në tërë trupin. Skuqje e lëkurës dhe mavijosje. Simptomat të zakonshme të artritit reumatoid janë skuqja dhe nxehtësia, por ka edhe raste kur personat me këtë sëmundje raportojnë për skuqje dhe mavijosje të lehtë të lëkurës, në pjesët e trupit që janë prekur më shumë nga artriti dhe jo vetëm. Probleme me frymarrjen. Simptomat si gërhitja, kolla dhe problemet të tjera të frymarrjes mund të shkaktohen nga të gjitha llojet e sëmundjeve kronike ose infeksioneve. Megjithatë, sëmundjet e mushkërive si apnea obstruktive janë të lidhura me artritin reumatik. Mpirje dhe ndjesi shpimi gjelpërash. Mpirja, ndjesi shpimi gjelpërash, madje edhe dobësia të krahut, duar dhe këmbët tuaja quhet neuropati periferike. Ky problem shfaqet në një sër gjendjesh kronike, duke përfshirë këtu edhe artritin reumatik. Sëmundja e mishit të dhëmbëve. Janë disa arsye nga të cilat mund të zhvillohet sëmundja e mishit të dhëmbëve, por ndërto është edhe artriti reumatik. Kohët e fundit, një studim i vitit 2016 tregoi se gingivite ose sëmundja e mishit të dhëmbëve te njerëzit me artritin reumatik shpesh shkaktohet nga të njëjtat bakterie që shkaktojnë përgjigjen inflamatore autoimune që ndodh nga kjo sëmundje. Rritja e yndyrës në trup. Rënja e masës muskulore është e zakonshme tek njerëzit me shumë lloje të artritit kronik dhe artritit reumatoid nuk bën përjashtim. Aktiviteti i reduktuar për shkak të inflamacionit dhe dhimbjes së kyçeve mund të çojë në humbje të masës muskulore, si dhe në rritje të yndyrës së trupit, kjo sipas një studimi të vitit 2018. Irritimi i syve, inflamacioni që shkakton artritin në trup nuk është i kufizuar vetëm në nyje, andaj edhe syt mund të kenë simptoma nga kjo gjendje. Mund të zhvillohen thatësi, skuqje dhe entje, madje edhe ulqera. Problemet me gjumin.
Shumë gjendje kronike qojnë në gjumin e ndërprerë. E tek artriti kjo ndodhe dhe përshkak të ashpërsisë dhe dhimbjeve që kjo sëmundje shkaktan. Artriti reumatik mund të shkaktoj pagjumsi e cila nga ana tjetër mund të rrisë për gjumjen gjatë vitës dhe probleme të tjera të gjumit. Çrregullime njohse humori dhe emocionale. Sëmundjet kronike dhe dhimbjet kanë qenë prej kohësh të lidhura me depresionin. Ndryshimet në stilin e jetës, humbja e aftësisë së funksionit dhe dhimbjet mund të kontribuojnë në depresion. Problemet me tretjen. Njerëzit me këtë sëmundje kanë 70% më shumë gjasa që të zhvillojnë probleme me tretjen apo probleme gastrointestinale, se sa me sëmundjet të tjera. Këto probleme janë të mundshme për shkak të një sërgjërash duke përfshirë medikamentet që merren për trajtimin e sëmundjes, infeksionet dhe komplikimet autoimune të artritit. Padyshim që asnjëra nga këto simptoma nuk tregon përfundimisht se ju mund të jeni prekur nga kjo sëmundje. E rëndësishme është që diagnostikimi i sëmundjes të bëhet nga profesionist shëndetësor të fushës. U rikthyem të nderuar shikuesi gjithmonë për të vazhduar me intervistën kryesore për sot. E temë kryesore e intervistës do të jetë pikërisht osteoartriti apo më herët e njohur edhe si artroza. E bashkë këtë temë do ta diskutojmë me doktor Besmir Gega, specialist i reumatologjisë. Doktor, faleminderit që pranuat jeni pjesë emisionit tonë. Doktor, po e filloj me pyetjen më të thjeshtë. Çka sakt është kjo sëmundje e njohur si osteoartriti, edhe pse më herët është quajtur artroza dhe tani ka një ndryshim emërtimi, cili është emërtimi sakt që duhet përdorur, ndoshta një sqarim për gjithë shikuesit tonë? Patjetër. Fillimisht më lejoni të bëj një sqarim për publikun, të bëjmë një përshkrim të thjeshtë të nyjes. Nyje është bashkimi i disa eshtrave, dy e më shumë eshtrave për të kryer një funksion siç është lëvizja. Eshtrat zakonisht nuk bashkohen ashtë me ashtë, po ato në pjesën përfundimtare janë të mbështjellura me kërcin, ose siç i thot populli delli ose ashti i butë, i cili mundëson një lubrifikim, një amortizim të peshës që me bo lëvizjen sa më të thjeshtë dhe sa më të lehtë. Tek pyetja juaj të osteoartriti. Osteoartriti është forma më e shpeshtë e artritit, e cila si target kryesor e ka pikërisht kërcin, ashtin e butë, delli. Është sëmundje degenerative, e cila njihet edhe si shkatërruese e nyjes. Domethënë bën një degenerim të kërcit dhe pasohet nga proliferimi ose hipertrofik ose formimi i ashtit të ri që na në mjekësi e njohim si osteofite. Atakon kryesisht nyjet cilët bartin pesh, ose ndryshe nyjet cilët kryjnë punë, nyjet cilët konsumohen më shumë. Zakonisht atakon ijet, ose artikulacionin kokso-femoral, gjunjet, boshtin kurrizor dhe duart. Tek boshti korrizor vlen cekët që mas shumë të sulmon segmentin cervikal dhe atë lumbal. Pytja juaj ishte pse më herët është quhet artroza dhe tash quhet osteoartrit. Faktikisht kjo është një përplasje mendimesh që akoma ekziston. Artrozë mendoj që është një emërtim i gabun, për arsye se në patogjenezë të kësaj sëmundje ekziston komponenta inflamatore. Inflamatore e cila është si iniciuese e këtij procesi patologjik. Po doktor, e rëndësishme është të dimë ndoshta edhe shkaktarët e kësaj sëmundje. Cilët janë ata kryesorë që hasen më së shpeshi, ndoshta edhe ata më të rrallë që shpesh nënvlerësohen, nuk mirën parasysh? Shkaktarët e osteoartritit ndahen në primar dhe sekundar. Shkaktarët primar zakonisht janë shkaktarët panjohur që akoma nuk i din shkenca prej nga vinë. Ndërsa të shkaktarët sekundar janë shkaktarët e modifikueshëm dhe shkaktarët e pamodifikueshëm. Të shkaktarët e pamodifikueshëm janë mosha, gjinia, trashëgimnia dhe sëmundjet
sistemike, metabolike, si qanë ato endokrinologike, diabeti, akromegalia, gjithashtu janë edhe smundjet e depozitimit kristalëve njëjës, si që është artriti urik, apo depozitimi i kalcium pirofosfatëve. Të shkaktarët e modifikushëm janë pesha, do më thonë mbi pesha, janë traumat. Dishka që mund të intervenuat letësisht, po, nështë ta? Po, shkaktarët e modifikushëm. Aktiviteti fizik, sportet, sidomos sportet profesionale, sepse një pjesë e sportit është edhe tek trajtimi që do ta cekim më vonë. E kemi fjalën te sportet profesionale, siç janë futbolli, për shembull, dëmton gjunjët. Akrobatët kanë probleme me boshtin kurrizor. Profesionale, siç janë pastrusit, banakierët, kamarierët, stomatologët, kirurgët, berberët ose frizerët, është edhe smundje profesionale, pra. Tek shkaktarët e modifikushëm hyn edhe mënyra se si e rregullojmë ecjen, çka mbathim, si e pozicionojmë, sidomos te gjinia femnore, është një ndër shkaktarët e modifikushëm që preferohet zakonisht, po e përmendim, tokat të larta, një ndër shkaktarët. Po, doktor, përveç shkaktarëve, rëndësishme është të dihet edhe pjesa e simptomatologjisë. Do të thotë ajo pjesa klinike me cilat transmetohet kjo smundje, që ndoshta edhe vetë pacientit jetë i vedeshëm që ka nevojë për një konsultë mjekësore. Cilat janë ato shenjat kryesore me cilat transmetohet osteoartriti? Simptomi i parë, që zakonisht e qon pacientin tek mjeku, është dhimbja. Dhimbja. Dhimbja e cila zgjat më shumë se një javë. Se zakonisht dhimbjet një mujnë më konë edhe për sforcimeve fizike që mund me pas me një periudhë caktuar kohore. Po dhimbja e cila vazhdon më shumë se një javë është një ndër shkaktar simptoma e parë e kësaj smundje. Pastaj kemi instabilitet të njëjëve, kemi ajtje të njëjës, skuqje, veshtërsinë e ecje, kufizim të lëvizjes të njëjëve. Këto janë disa përshkaktarët cilët e detyrojnë pacientin të kërkoj ndim. Ndim mjekësore. Po, doktor, sa të shpeshta janë këto raste? Ju edhe në bazë të punës tuaj, ditore, trajtoni raste nga më të ndryshmet. Sa të shpeshta janë pacientët që kërkoj ndim si rezultat pikërisht i osteoartritit? E përmena edhe ma herët është forma ma shpeshta e artritit. Këto janë nuk ka ditë që nuk të lemrohen disa pacientë. Jo, është forma ma shpesht e artritit, osteoartriti. Për shkak se është mundje, si që cekëm edhe ma herët, që shkaktohet nga konsumimi i njëjës, i pjesës kartilaginozës të njëjës ose pjesës të karcit. Po ma herët e përmendet edhe moshën, doktor. Sa rol luan moshën të drejtim? Ka rase se kur flasim për sëmundjet reumatologike, më përgjësien një orë si reuma, që përmendet shumë shpesh në familje tona, zakonisht shkon mendja tek moshat më të shtyra. Ashtë ajo mosha më e prekur, a ka rase edhe kur të rritë preken nga, konkretisht nga osteoartriti, me që po flasim për të edhe sot? Osteoartriti, fakt është që mosha ma prekne është mosha ma shtyrë. Filon të lemrohet të mosha 40 vjeqare dhe piku në vete arrin dikun rrëth moshës 50-60 vjeqare ose tutje. Por nuk prej ashtohen asë mosha të reja. I përmenëm si shkaktar etiologik të smundjes edhe sportët. Një mund të lemrohet edhe mosha 20 vjeqare nëse një sportist ka njëtë vazhdimisht të angazhune dhe ka një sforcim të vazhdushëm të një gjujve. Lëndimet, në gjendje mas aksidentit, një lëndim është i predispozun më zhvillu osteoartriti. Do më thonë, këtu tani kalohen ato moshat fikse për paracitjet osteoartritit. Do më thonë, nuk prej ashtohet asë mosha e re. Po, doktor, para se të kalohem tek pjesa e diagnostifikimit e trajtimit që pa tjetër janë disa pika shumë kryesore, ndoshta është e rëndësishme të dim edhe parandalimin e smundjes. A mund të parandalohet osteoartriti? Osteoartriti duhet kemi parasysh? Mund të parandalohet pikërisht kur i përmendëm shkaktarët modifikushëm. Ramja në pesh është një ndër
Një ndër fenomenet që mund me parandaluni ose artrit gjujve ose dhe pjesës lumbale të boshtit kurrizor. Marrja me aktivitete sportive, si që është aerobiku ose sportet yoga, këto sportet më të lehta të njëjtë, jo sportet profesionale. Po gjithmonë në mënyrë të modifikuar, besoj. Modifikuar. Marrja e kondroprotektorëve në aspektin parandalus, suplementimi i njëjtë, sidomos tek ata të cilët janë të predispozuar prej qoftë profesionet, qoftë gjendja mas traumës që duhet më suplementu njët edhe para se me ndodhë osteoartriti. Po të pjesa diagnostifikimit, doktor, si bëhet një proces i thjesht i diagnostifikimit të osteoartritit? Diagnostifikimi i osteoartritit, anamneza është e para. Një anamneze mirë është një të afron shumë të diagnozë, përqindjen bukur të madhe të diagnoza. Pacientit referon në dhimbjen, kufizim të levizjes. Metoda tjetër është imazheria radiologike, që është prej rengenit të thjeshtë. Pastaj vinë rezonanca magnetike, i cila jep shumë dhana, cila në tregonë për një dëmtim të avancun të kërcit të njës. Po ashtu artroskopia, mirën edhe analizat laboratorike, po tek osteoartriti analizat laboratorike zakonisht vinë të qeta. Vetëm nëse është kompliku me një artrit, për shembull septik ose artrit bakterial. Para se me fillum lejoni të spjegoj një pjesë të vogël të patogenezës të kësaj smundje. Të osteoartriti, zakonisht kemi një prishje të balancit, është një proces dinamik metabolik, prishje të balancit të përtritjes të kërcit me degradimin e kërcit. Zakonisht të këpytja parë pse më qujtë osteoartrit dhe jo artroza ka të bëj me tash po kjo që më përbëj spjegimin, kemi të bëjmë nëzitjen e apoptozës se kondrocitëve, që jënë qelize cilët e formojnë kërcin, delin, ashtin e butë. Si faktor inicial të rritje shkurtimit apoptozës, apo jetë gjatësis se kondrocitëve, është prezenta e interleukina proinflamatore, që shonë interleukina një tumor nekroz faktori, proteazë dhe enzimët, që është përshamëll metal proteazët, cilat ndikojnë në shkurtimin e jetës e kondrocitëve. Dhe më thonë, kemi një prishet balancit prodhimit kondrocitëve me degradimit. Dhe më thonë, shkon në favor të degradimit kondrocitëve në raport me prodhimin e kondrocitëve. Zakonisht skeptikët pëse quat osteoartritën, pëse i kemi, po dalem të diagnoza, marker të inflamacionit të qetë të kjo smundja, që shetë ceko ma herët. Për më konë në faktorët e marker të inflamacionit pozitiv, zakonisht duhet më konë interleukina 6, që është kyqe për më prodhu CRP-ja ose sedimenti, proteina C reaktive dhe sedimenti eritrocitet. Në këtë rast, si interleukin pro-inflamatore, e kemi interleukinën 1, që nuk ndikon prodhimin e CRP-s dhe si dhe. Kështu që diagnoza zakonisht vendoset me imazheri, po edhe në egzaminim fizik. Në egzaminim fizik kemi kërcitje të njës, kufizim të levizjes, një inspekcion e sheni njëtajnë, kemi një dopsim të ligamentëve dhe muskujve. Dhe këto jonë përgjësi shejat klinike. Dhe metodat radiologike i përmendum më herët. Doktor, me që u detajuat edhe të aspekti simptomatologjisë diagnostifikimit e gjitha këto, edhe përmendat disa rasta, në nënkupton kjo që edhe vetë osteoartritin nuk transmitohet njëjtë të këtë gjithë pacientët, dështë edhe me sëqeru pak pjesën a ka fazat të ndryshme të sëmundjes, qovë në aspekt të zhvillimit apo faktove tjerë relevant? Osteoartriti zakonisht e sulmon njën e cila është më aktive.
tek ata që qëndrojnë komë, zakonisht e ka gujt edhe shpinën. Tek ata që rrin ullët, pjesën e shpinës dhe pjesën cervikale. Tek ata që punojnë me punt durve, zakonisht e prek gjishtat e dorës, sidomos pjesën distale të njëve. Distale interfalengale ose që quhen ndryshe njët e heberden. Nuk e prej ashton asë njët bëshart, po zakonisht të dorë, të gjishtat të dorës i prej ata që kryojnë punë me duar. Po, po ma herët e përmendet edhe peshën, doktor, që po e konsideroj si shumë të rëndësishme, si një prej shkaktore, po të njëtë në kuë dhe prej faktorve parandalus. A nuk kupton kjo që personat që janë mbi peshë janë më të predispozuar që të preken nga osteoartriti? Personat mbi peshë janë më të predispozuar për më preke prej osteoartritit, për arsye sepse gjujtë janë ata njëja që e bartin peshën kryesore. Dhe njëja e parë që mund më sulmojnë në gjujtë dhe pjesa e poshtë me shpinës. Faktori është mbi peshën. Ta shkushlasin për të faktorët, ata që ndimojnë dhe ata ndërshë që shkaktojnë. Për aktivitetin fizik vetë se biseduam në mënyrë të detajuar. Po, shpesher ne kemi tendencë që edhe në mënyrë naturale ose prej ataj që kalizojmë ose dëgjojmë prej të tjerve, të mundohemi që vetë bëhemi doktor, ndërshëta që prejmë kështo edhe ti trajtojmë së mundjet para prageshtë. Ka raset të titla që ndërshëta dhe pa konsultën e mjekut dalin në djelë, do më tonë ekspozohen dhe i djelit që ju gjithmonë është e rekomanduar ndërshëta, po ana tjetër edhe shkojnë në për banja apo tek ujrat termomineral që i njohim ndryshe, sa preferohen këtu në trajtimin e smundjeve reumatologike, konkretisht osteoartritit? Zakonisht të sojnë përshkojmë plajsh për punë të osteoartritit, është një benefit përshka këtë rezëve të dilit vitamina D dhe ata që bojnë njot. Njotë jo është një ndër sportet të cili e ndimon osteoartritin. Por, qëndrimi në rërë, sidomos të nëzet, mund edhe mi përkejtësu këtë sëndje. Do thënë, shkonë për qëllim për mirë, zakonisht vindë të njësi, kam qenë në plajsh, jam vetëm ma keqë. Banjat apo ligjat ndimojnë, jo mrekulli, mund me ndimu prej faktorit psikologjik, që mund më të piqesaj punë stresuse, që vazhdimisht e ka ataku njën, mund në të thjesht është pushim i trupit, se kjo është mundje që zakonisht përkajtësohet në aktivitet fizik. Në pushim kjo relaksohet. Me banja o poligja nuk në kuptojmë vetëm me më fut në ujtë të nëzitë, se për kundra zinë nëzitë i përkajtëson këto të smundje. Aty ofrojnë dhe shërbime tjera që jonë jo farmakologike, jo me ilaqe, që shonë në fizioterapia, që është një ndër pjesë e mjekimit të kësaj smundje. Pra, mjekimi kësaj smundje është jo farmakologjik dhe farmakologjik. Banjat janë pjesa jo farmakologjike e trajtimit të kësaj smundje. Po gjithsesi, doktor, që t'jemi të qartë edhe për gjithë shikuesit tonë, edhe në këto raste, pa tjetër, besoj është i nevojshëm rekomandimi mjekut. Se dalon për i rastit, e përmendët, ka rastit që mund të ndimoj, ka rastit që mund të përkecoj nivellin e smundjes? Po, ka rastit kur përkecojt, sidomos kur pacientet kanë edhe smundje tjera shoqëruse. Po, e sa ndikojnë këto, doktor, smundjet ekzistuse, që ofë smundjet kronika, po smundjet e tjera në raport me osteoartritin? Në raport me osteoartritin ndikojnë anasjeltas. Smundjet kronike i përmendu ma herët si shkaktar diabetin, akromegalien, feokromocitomen, këto i përmendëm si smundjet cilat e shkaktojnë osteoartritin. Po edhe vetë osteoartriti, për shkak kufizimit levizjes, shkakton problemet të smundjet tjera kronike. Maspar, edhe pse kjo nuk është smundje që manifestohet me prekje sistemike, mënyrë direkte, mënyrë indirekte prekje sistemike. Maspar, një prekje e boshtit kurrizor, e veshtërson e ullë kapacitetin e mushkënjive përfrimari. Indirekt ndikon edhe të ekzemrat të konduksioni. Mjeku kardiologi thot me hecë, knena nuk e lejon gjendja fizike me hecë. Diabetologu i thot me hecë.
smundja nuk lejon. Do të thonë është një ndërthurje reciproke që këto smundje, kjo smundje ndikon indirekt edhe tek pjesë tjera të smundje tjera kronike. Tek trajtimi, doktor, është kryesisht mjaftueshëm trajtimi me barra, apo ka raste kur nevojitet edhe një trajtim më i thellë? A ka raste kur dhe intervenimin ndoshta kryen punë? Intervenimi kirurgjik është hallka e fundit. Është hallka e fundit kur vendoset për endoproteza. Po flasim fillimisht për trajtimin jo farmakologjik dhe trajtimin farmakologjik. Trajtimi jo farmakologjik ka të bëjë me pjesën modifikuese që thamë, ramjan, pesh, mjetet mbështetëse, përshtatja e këpucave, përshtatja imobilizimi njës, pëse këta pacientë kanë edhe dopsim të muskujve dhe ligamentit, kanë ngushtim të hapsirës artikulare, që vrejet edhe radiologikisht. Është edhe një pjesë thirët transkutaneus nerve stimulation, ose stimulimi transkutaneal i nervov, që modifikon dhimtën kogja shumë, dhe pjesa e fizioterapisë. Trajtimi medikamentos zakonisht në fillim niset me trajtim si përfaqësor të njës, me ikë medikamentëve që kanë efekt sistemik. Shkohet me gjellë ose spray të ndryshme që veprojnë tek njës. Por, nëse kjo qasje nuk shkakton, nuk përmirëson dhimtën, nuk e zvoglon dhimtën, nuk e përmirëson levizin, atëherë duhet me shku me medikamentet cilët kanë veprim edhe sistemik, zakonisht analgjetik, kundra dhimbje. Tek analgjetik të kryesisht fillohet me paracetamol, por nëse edhe kjo nuk ka mjaftush me shkohet me antiinflamator jo steroid, ku hinë diklofeni, ibuprofeni, naproxeni, e gjithë këto. Edhe trajtimi intraartikular është një ndër metodat. Dhonja intraartikulare e kortikoideve ose edhe kondroprotektorve, cilët e letësojnë, si që është acidi hyaluronik, cili vepronë teknyja e letësojnë levizin. Besoj që kini shpesh të thënë e murën e kumarë një gjilpon ose një injekcion në njëje. Po kjo, të këpjesa e gjilparave, doktor, vetëm të kemë edhe një sëqarim shtes. A duhet tjetë terapi e përhershme, apo ka mundësi që për një periud kohore të bëjnë dikimin e saj edhe të përmirësohet gjendja pacientit? Zakonisht është vetëm të faza kur është e përkejtësune smundja. Nuk shkohet terapit vazhdushme intraartikulare. Po këthejmë edhe njëherë të këpytja e parë ku ke pse osteoartrit dhe jo artrozë. Dhonja e terapisë me kortikoide, qoftë edhe në linja shkurt vepronë shumë bukur. Zakonisht nëse është smundje artrozë, degenerative, nuk është inflamatore, pse është bukur vepronë kortikoide të linë pytje? Që më shtetë tezen që duhet më thirë osteoartrit dhe jo artrozë. Një loj tjetër trajtimi i cilin ndimon në ndoshta jo në sasisa reklamohet kështu në për media, është të suplementimi i njëve me kondroprotektor. Kemi shumë produkte në qarkullim cilët ndikojnë në përtritin, regenerimin e kërcit, që është kolagjeni, formulat të pregaditnë për njëve, acidi hyaluronik, glukozamina, kondroitina, cilët bojnë një përmërësim të dukshëm, jo sa pritët dhe sa reklamohet, por bojnë një përmërësim të dukshëm të mirë të një njëje me osteoartrit. Dhe halka fundit për trajtim është terapia kirurgjikale, e cila shkon me vendosjet proteza ose ndrym. Po kjo stadi fundit, kur njëja ma vetëm e ka humë. Ndosha, doktor, para se me përmbyllë bisedën në një pjesë tjetër, që edhe unë vetë jam në dilema nëse funksionon apo jo, ose sa ka rol. Pjesa ushqimit, sa kryen pun për të mirë, ose jo për të mirë në trajtimin e osteoartritit? A ka ushqime që preferohen pa tjetër të mirën, si rezultati vitaminave që përmbajnë dhe të tjera që duhet eliminuar? Pjesa ushqimit ma shumë ka të bëj me atë faktorin që me majtë peshen ideale të trupit. Kjo është kryesore. Për ushqime kështu të që ndikojnë direkte osteoartriti nuk ka diçka ekstra. Por pjesa e ushqimit është
mbajtja peshës ideale, ikja prej mishit, ikja prej brumrave, ma shumë me fruta e perime për mbajtje një peshe ideale. Këto këshillat e përgjithshme për jetë shëndetshme që kuluajnë rolin ndoshta të çdo sëmundje. Doktor, faleminderit edhe një herë për kohën edhe për gjitha këto informata që ndodhat me ne dhe shikuesit tonë. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, ishte me ne doktor Besmir Gega, reumatolog, specialist i reumatologjisë, e me të cilin bashkë do të jemi edhe në storin në vijim të përgatitur nga kolega ime Hatem Esmaili, ku do të shohim se si bëhet trajtimi i një rasti që vuan nga osteoartriti nga fillimi deri në fund. Ndjekim bashkë. Edhe pse gati mbeti në karrocë, 78-vjeçari nga Suharika, Veli Morina, nuk humbi shpresat se do të zgjohej sërish për të kryer vetë punët e tij. Ai buzëqeshur rrëfen se si triumfoi ndaj sëmundjes së osteoartritit, një sëmundje kronike jo inflamatore, që i preku vetëm gjunjët. Si e kam në punën edhe mua, jam bllokuar. Qaq që nuk kam ujt, gati fyem ka ora sapo që nuk kam nduar me hec. Po, i falimendoj Zotit dhe Besmirit që më punin jetë të karë me hecë. Ta është i qonja në mëngjes 10 km në ora 5. I boj, vinë të shpia, po shoj, dali të 22 km në ditë e hecë, pa kufra problemi. As kom kufar dhimbje, as kom konsert. I kom 70-80 pikonve qaq që më konë që veç unë e di që s'ka kom hek. Po, Zoti e ky, më kryen një jetë prapë, tash, nuk kom kur fardhimje, kur një sen hiq. Heci, shkoj në për shok, që e kom pas probleme dhe me dasht me dalë të një kujshi, që s'ko mujt me asije. E ai është falënderues ndaj doktorit dhe laboratorit Olev në Suharej, ku fal trajtimit që mori aty i shpëtoi mbetjes në karrocë. Ogja e ka pas gjendës shumë ti që ka pas. Qa që nuk u mujtë edhe mu gërbo me marrë dishka, qa që kur më karatë dishka në tokë, i kom thonë kope, parë nëse s'muj me marrë. Po, i falimendoj mjekit që më përni kënë gjeti prapë mu shërbyje vetë, që nuk u mjetë në kerë. Në anën tjetër, doktor Besim Gega, reumatolog në Olev në Suharek, i cili edhe u marr me rastin në fjalë, tregon për momentet e para kur ky pacient erdhi për trajtim. Nuk ka ardhur vetëm osjell nga familjarët me duke e mbajtur për krah. Herë ankesat e para kanë qenë që nuk po mund në as nevojat personale elementare me i kryer vet. I kemi marr masat për diagnostifikim të smundjes prej anamnezës, që është shumë e rëndësishme të kjo smundje, egzaminimet imazherike, radiologike, laboratori, dhe kemi ardhur në përfundim që është një osteoartrit i stadit shumë të avancuar të gjunjëve. Reumatologu po ashtu flet edhe për simptomat që pati pacienti në fjalë. Pacienti është i moshës 78 vjeçare. Zakonisht te osteoartriti i gjunjëve simptomat shfaqen mas disa vjetësh, siç është simptomi i parë dhimbja. Pacientit kanë filluar dhimbt diku 4-5 vjet para se mu vizitu, po e kanë qenë të intensitetit më të ulët. Mirë po, vazhdimisht në aktivitet fizik dhimbët kanë shku duke u bë matrona. Sa që kur ka ardhur në vizitën e parë ka qenë me dhimbje shumë të mëdha sa i kanë pamundsu lëvizjen. Ka pas kufizim të lëvizjes në të gjunjëve. Po si erdhi deri te diagnostifikimi osteoartritit tek ky pacient? Diagnoza tek pacienti në fjalë është vendosur në bazë të anamnezës, ekzaminimit fizik dhe imazherisë. Osteoartriti në përdallim për artritit që ka të dhona laboratorike të osteoartriti, markerët e inflamacionit janë negativ. Të më thonë, laboratori vetëm kur ka një komplikim
siç është artriti septik, mujmë na urrit markerët e hershëm të inflamacionit, siç është sedimenti LCRP-a. Përndryshe, analizat laboratorike janë të qeta. Doktor Gega sqaron në detaje edhe trajtimin që u aplikua tek pacienti 78 vjeçar, trajtim kë i cili rezultoi mjaft i suksesshëm. Kemi fillu me trajtim medikamentos, por edhe trajtim jo medikamentos, duke fillu nga këshillat se si duhet të modifikoj faktorët e riskut që jënë të modifikushëm dhe pacienti ka qenë tepër i disiplinuar në ato që i është rekomanduar. Pas disa vizitave, gjendja e pacientit është përmirësuar dukshëm sa ka fillu të bëj levizjet pa dhimbje. Momentalisht, pacienti nuk ka asnjë simptom të osteoartritit, përkundrazi ecë ma shumë se 23 dhe 24 km në ditë pa pasur asnjë simptom të osteoartritit. E një material tjetër mjaft interesant do t'ju sjellim në minutat në vijim, se për çka bëhet fjalë ndjekim bashkë. Padyshim që mënyra e të ushqyerit mbetet si një pjesë shumë e rëndësishme për mirëqenien tonë e që efektet e saj pozitive reflektohen tek të gjithë ata që i kushtojnë vëmendje. Përfshirë edhe personat që mund të kenë probleme me nyje ose artritin. Në vazhdim, nutricisti dhe trajneri Fitness Gym Prishtina, Besnik Humolli, na tregon se cilat janë ushqimet që nuk duhet përdorur, apo që nuk janë të preferueshme për personat që kanë në përgjithësi probleme me nyjet. Po, është shumë e rëndësishme pjesa ushqimit, kur kemi probleme me nyje, sepse duhet të zgjedhet një ushqim i cili ndihmon në lubrifikimin e nyjeve dhe ushqyerjen e nyjeve. Ushqimet cilat janë të rëndësishme janë ato cilat përmbajnë ma tepër yndyrë, ushqimet normal yndyrë të shëndetshme, ushqimet cilat preferohen për personat që kanë probleme artrit, është peshku që ka me yndyrë shumë, për shembull, siç është salmoni, sardinat, gjithashtu tuna, preferohet pak të ndyerë një javë për dorën, pastaj përveç që peshkut preferohet edhe pemë edhe perime, sepse vynë edhe një sasi e antioksiduzve, për mi do të thotë që me pas sa ma pak simptoma dhe sa ma let me kalu dhimbjen, se e dim që ato jepin dhimbje. Po ashtu, ai tregon edhe për vitaminat që duhet konsumuar e që ndihmojnë në përmirësimin e gjendjes së atyre që përballen me sëmundjet e nyjeve. Nëse nuk ka mundësi të konsumohet një sasi e mjaftueshme e peshkut, atëherë mund të marrim edhe vitamina shtesë, vitamin D, sidomos sepse është shumë e rëndësishme për absorbimin e kalciumit edhe për forcimin e eshtrave dhe nyjeve. Gjithashtu, do më thonë, duhet pa tjetër një sasi e konsiderushme e vitaminës D, e kalciumit, vitamin C për ata që kanë probleme, do më thonë, me nyje. Arorët, do më thonë, bademat, lejthijat, këto janë shumë të rëndësishme, sepse përmbajnë një sasi të madhe të yndyrnave të shëndetshme. Preferohet të konsumohen 30-50 gram gjatë ditës për persona që kanë probleme me artrit. Gjithashtu preferohen perimet, si që është spanaqi dhe brokoli. Por, cilat janë ushqimet me pak të rekomanduara e ato që nuk duhet konsumuar fare nga të gjithë personat që e kanë këtë problem shëndetësor? Ushqimet cilat e përketsojnë gjendjen e nyjeve dhe atyre personat që kanë probleme me artrit, është sheqeri i bardhë në përgjithësi, gjitha ushqimet sheqeri i procesuar, pra ato ushqimet që përmbajnë sheqer të bardhë, si që janë edhe disa pije, është mirë rrepsisht të ndalohen, sepse vetëm me rrisin inflamacionin e nyjeve. Ushqimet tjera janë ato ushqimet cilat përmbajnë yndyrë të ngopëra, si që është mishi i koqë edhe ushqime tjera të procesuara që
fërgohen, dhe më thanë, me vaj lullet djeli, është i dëmshëm, sepse është përmban sasit madhe të indyrave të ngopëra, cilat ndikojnë keq në përkecimin e inflamacionit edhe gjendjes personit. Dhe e treta që janë ato karbohidratet të rafinuara, që do të buka e bardh, orizi i bardh, ushqime tjera. E një rëndësi jo të vogël e ka edhe aktiviteti fizik apo stërvitja, si trajner personal, Humolli tregon se si duhet të ushtrohet në këto raste. Është shumë e rëndësishme edhe pjesa e aktivitetit fizik, dhe me thonë, mendoj që mbi pesha është vetëm sa e rëndon punën e artritit, 1 kg ma tepër peshë trupore, ndikon 4 kg ma tepër tendosje në kyqe, kështu që është shumë rëndësishme që këta persona mos të ngranë mbi peshë asniherë, pra të ka një dietë personalizuar, një plan të ushqimit mirë fillt, po gjithashtu edhe të merren me aktivitet fizik, sepse aktiviteti fizik ndikon në rritjen e densisë teshtrave, gjithashtu normal është me rëndësi mos bëhen disa ushtrime që mund të shkaktojnë tendosje dhe presion kyqeve, duhet patjetër të zgjedhet edhe aty një plan i stërvitjes i personalizuar. E me këtë material të fundit, po e përmbyllim emisionin Doktor Plus për këtë të diel. Të gjithë ju që nuk arritët të nëndjekni nga filimi, materialet tona të plota i gjeni të publikuara në kanalin zyrtar të gazetës InFocus në YouTube. Duke ju uruar shëndet dhe javë të mbarë, deri të dielën tjetër, miru pafshim. Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirat. Olive.